Numri i pacienteve me kancer nga viti në vit po rritet, por jo dhe cilësia e shërbimeve shëndetësore. Nëse në vitin 2021 kishte 15.892 pacient, gjatë viti 2023 trajtim në klinikën e onkologjisë kanë kërkuar 17.196 persona, apo rreth 1.300 më shumë. Nga shoqata për pacient me kancer Hema-Onko alarmojnë për problemet me të cilat përballen ata, ndonse me udhëzime me prioritet, pacientët presin deri në 2 muaj për incizim në klinikën e onkologjisë për shkak të mungesës së izotopeve. Me këtë rast atyre u ndërpritet terapia dhe kjo u apengon mjekimin e sëmundjes shtojnë nga Hema-Onko. Na skem na koski vo ovoj moment čeka 100 pacientki koji što se od onkologija so prioritetni upati preprateni na тоа испитување поради продолжиток на терапијата. Што значи, додека испитувањето не се направи, тие се без терапија, а тоа, како што знаеме, само понатаму го комплицира нивното лекување. Проблемот кој што е посочен од институцијата е дека немаат изотопи. Јас што тука ја споделив таа информација и со министерот. Два месеци. Од прилика се чека два месеци. Тоа е информацијата која што јас имам. Por çfarë nën kupton kjo për pacientët që presin për kontroll? Vi ako primite tri terapi i po toa ste ostaveni kako minatata godina 3 ili 6 meseci bez terapija, vo toj slučaj, koga počnuvate da ja primate terapijata, se vraćate od točka nula. Да не речам може би и повеќе од нула во минус, бидејќи болеста прогресира. Министри и шендетсис Арвен Таравари тоа се нук ишти нјофтуар ме ситуата не мунгесе се изотопеве, пор узотуа се до згид кет проблем ме институционет прѓеѓесе. Секако повторно ние треба да интервенираме и да видиме што можеме да направиме. Добро што ја добив оваа информација, ја се видам во следните денови што можеме како министерство да помогнеме. Ndërkaqe dhe raporti i ri i revizionit për klinikën e onkologjisë ka përfunduar në prokurori. Revizioni tregon se problem kyç është mungesa e stafit në klinikë, e cila është e vetmja për trajtimin e pacientëve me kancer në vend. Terapia biologjike nuk është e disponueshme për të gjithë pacientët, por vetëm për 24% të tyre. Gjithsej 35 mjek dhe 96 staf mjekësor kujdesin për pothuajse të gjithë pacientët me kancer në vend. Ministria e Shëndetësisë ka dështuar në vënje në funksion të qendrave të tjera të radiologjisë në vend, ndërsa klinika në Shkum mbetet e vetmja. Nga ana tjetër, statistika tregon se numri i pacientëve në klinik është vazhdimisht në rritje, ndaj 1 mjek onkolog ka 5000 ekzaminime në vit. Gjatë vitit 2023 janë kryer 104.000 shërbime shëndetësore. Ministri i Shëndetësisë u pyet për raportin, por tha se ende nuk e ka parë, ndërkaq as drejtori i klinikës së onkologjisë Igor Stojkovski tha se nuk e ka ende raportin, por premtoi rreth 50 punësime të reja të stafit mjekësor.